que tu, prania amada anjo, é não necessitar. Prania amada anjo, é prinde. Nana e prindë janë rreshtuar pranë bijve të tyre misionar, sepse ato rrisin misionarët vazhduesët e misioneve në breza. Prandaj unë jam shumë krenar kur dëgjoja nga raportet që më vinin nga shtabet që nga ato lokale deri tek shtabi qendror, se sa aktivitet dhe angazhim bën nëna shqiptare. Prandaj do doja t'ju përshëndes duke filluar që nga prespa, Ohri, Struga, Krusheva, Manastiri e Dolneni, Kërçova, Gostivari e Tetova, Qashka, Elikova, Kumanova, Esaraj. Andaj edhe një përshëndetja aq të fort edhe në emër të gjithë juve që përmënda ma lartë për një koqirët, për një koqirët dhe mirë pritësit e shkupit të vjetër. Këtu të gjithë barësit e listave paraqitën vizionin dhe opcionin e bashkimit demokratik për integrim. Unë para jush nuk kam ardhur të bëjë raport se që kemi bërë në mandatin që mbyllëm. Unë para jush kam ardhur të ndajmë gëzimin e përbashkët familjar që tokë së bashku kemi qëndruar dhe do të qëndrojmë edhe në fitore në ardhshme të bashkimit demokratik për integrim, sepse kjo është fitore që u garanton brezave që vinë, po edhe ata që jetojmë tani një të ardhme të sigur e të lumtur në të gjitha drejtimet që nga fushat e kulturës e barazisë kombëtare deri tek barazia ekonomike. Prandaj, unë para jush dua të drejtohem kombit shqiptar në Maqedoni, sepse ju jeni fronti i vetëm, ju jeni fronti i vetëm i idealizmëve dhe misionarve, idealizmëve të mëdhej që shpjeni për para, idealit të mëdha të çështjes kombëtare shqiptare. Dihet që rrugët e marra e të mira, dihet që rrugët e trasuara gjuhen e sulmohen, por ama rrugën në për të cilën ne kemi ecur nuk kanë gjuajtur vetëm me gur, por kanë gjuajtur me shkrepa e me therra, për të penguar dhe denigruar një forcë kapitale, një forcë të vetme të shqiptarë dhe të Maqedonisë, forcë e organizuar, forcë e ideuar, forcë e pregatitur në të gjitha drejtimet për drejtuar dhe për të marrë përgjegjësi për të ardhmen tonë të përbashkët. Por ama, unë në emër të jush gjithë dhe këtu u them të gjithë atyre që kanë shkrepur gjithçka të zezë mbi ne, që kanë shkrepur shkrepa për të parandaluar rrugën tonë, ju them që idealet tona janë idealet të forta që shkrepin
nga qielli i kaltër dhe dërmojnë çdo shkret, djegin çdo therr që u del përpara, sepse këto janë amanetet, këto janë amanetet e të parëve tanë. Ky është bekimi, bekimi nënave që na ka bërë prej në djep, që të mos dorëzohemi pavarësisht vështërsive, guximi mos na humb para tradhtive. Prandaj ne dërmojmë shkrepa e tradhti për para qëllimeve tona të larta, për para qëllimeve dhe ardhmërisë tonë të sigurt. Dhe kjo ardhmëri e sigurt ndërtohet me këto breza që janë rrit, me këto breza të edukuar e të motivuar. E vetme është rruga euroatlantike dhe jo rrugë të tjera që përpiqen të trasojnë rrugë euroaziatike. Ne, një herë për gjithmonë, në ato rrugë jemi përshëndetur dhe mund vetëm e vetëm edhe më me forcë të punojmë, të vazhdojmë në jetësimin e materializimin e plot të këtyre qëllimeve dhe të këtyre pritjeve të mëdha që me vend i ka kombi shqiptar, jo vetëm Maqedoni, por si tërsi. Dhe leta din të gjitha ta që kanë do një hezitim, leta din të gjitha ta që kanë do një dilem, se ne nuk ndryshojmë dhe shumë fort mund të përplasen me ne, qofshin ata forca vendore, qofshin ata forca rajonale apo maqër. Sepse, ky ka qenë qëllimi ynë, ky është vendim i pakontestueshëm i tërësisë së Bashkimit Demokratik për Integrim. Ky është vendim dhe vullnet plebishitar i kombit shqiptar, rruga e vetme, rruga euroatlantike, rruga për Bashkimin Evropian. Sepse kjo është rrugë që ne na kanë ndihmuar, kjo është rruga që ne na ndihmoi për shlirim kombëtar, kjo është rruga që ndihmoi ushtrinë shlirimtare të Kosovës, kjo është rruga që ndihmoi ushtrinë shlirimtare kombëtare, kjo është rruga që siguroi lirinë për kombin shqiptar. Prandaj të gjitha ideologjitë e tjera janë shumë të vonuara, të gjitha ideologjitë tjera na qojnë mrapsht, na qojnë në skëterë.